Përshëndetje nga medicinë. Për çfarë do të flasim sot? Për dy tema shumë të kërkuara. Në pjesën e parë dhe të dytë do të flasim për procesin e ngrirjes së vezëve. Është një temë që ka shumë pyetje, sidomos për femrat në moshën aktive. Dhe në pjesën e tretë dhe të katërt do të vazhdojmë të flasim për ushqimin sipas etapave të moshës sonë. Pra le të startojmë medicinë për sot. Dhe jemi në studio, në këtë pjesë të parë, me doktor Elton Peçin, mjek ginekolog. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Dhe si që anoncuam në fillim, do të flasim për procesin e ngrirjes së vezëve, pasi është një proces që shumë reklamohet në rrjetet sociale, shumë dëgjojnë për të, dhe femrat kanë shumë pyetje rreth këtij procesi dhe shumë kuriozitet. Por le të ndjekim në fillim një insert të shkurtër dhe pastaj të vazhdojmë bisedën tonë në studio. Shumë vajza të reja mendojnë se janë shumë të reja, kanë shumë gjëra të tjera për të bërë në jetë, ose nuk kanë gjetur partnerin e duhur për të bërë një fëmijë. Por kur mendojnë se janë gati, a do t'jenë edhe vezët gati gjithashtu? Për t'i paraprirë një problemi me fertilitetin për një shtatzani pas të 30-tave, ngrirja e vezëve është një mënyrë për të zgjeruar pjellorinë, duke i ruajtur vezët në një bank vezësh për t'i përdorur ato kur koha ka kaluar. Kjo mënyrë e re e teknologjisë në ndihmë të riprodhimit, e njohur për mjekët si Okit Cryopreservation, ka potencialin për të dhënë grave mundësi më shumë për të patur fëmijë në vitet më të vona në jetë. Fëmia i pari konceptuar me një vezë të ngrirë ka lindur në vitin 1986, por interesi në ngrirjen e vezëve është në rritje. Zhvillimet teknologjike kanë përmirësuar në mënyrë dramatike normat e suksesit, duke rritur numrin e grave që i drejtohen bankave të vezëve si një mjet për të zgjeruar periudhën e fekondimit. Por cila është mosha më e mirë për të ngrirë vezët? Sa më e re të jeni kur të ngrini vezët, aq më mirë është. Nëse ju jeni në një moshë të madhe dhe veza juaj është në moshë të madhe gjithashtu, rezultati, fertiliteti juaj bie dhe rreziku për të patur një fëmijë me anomali rritet. Ka faktorë të tjerë në të dyja këto, por vezët më të vjetra janë faktori kryesor. Si merret veza për ngrirje? Procesi është i ngjashëm me fazat fillestare të fertilizimit in vitro dhe zgjat 2 deri në 4 javë. Ja se çfarë ndodh. Pranë fillimit të ciklit menstrual, merren mjekime për fertilitetin për të stimuluar vezoret, për të prodhuar vezë të shumta në të njëjtën kohë. Pas disa ditësh, bëhet një vizitë tek mjeku. Progresi do të monitorohet me anë të ultratingujve dhe duke kontrolluar nivelin e hormoneve në gjak për të përcaktuar se kur vezët janë të gatshme për t'u hequr. Kur vezët janë të pjekura, ato merren me anë të një procedure që zgjat deri në 30 minuta. Mjeku tërheq vezët me një zhylpër të futur përmes murit vaginal. Një vjelje e vetme zakonisht jep 5 deri në 20 vezë. Si mund të funksionojë një vezë ngrirë? Vezët futen në procesin e ngrirjes me një herë dhe mund të ruhen për një kohë të pacaktuar. Kur gruaja është gati për të mbetur shtatzan, vezët shkrihen. Si me fertilizimin in vitro, vezët që mbjetojnë kombinohen me spermën në një laborator për të krijuar embrione. Embrionet më mbas vendosen në mitër, zakonisht 1 deri në 4 në një kohë. Ekspertët rekomandojnë që një grua që është 33 vjeç duhet të ruajë në bank rreth 20 deri në 25 vezë të ngrira për një shans të mirë të paturit të një fëmije. Gratë më të vjetra se sa 30 vjeç duhet të ngrihen më tepër për shkak se ato kanë më pak vezë të shëndetshme. Si është norma e suksesit? Të dhënat janë shumë të kufizuara, por pak studime të disponueshme sugjerojnë se nga 1/3 deri tek 2/3 e trajtimeve të fertilitetit, duke përdorur vezë të ngrira, rezultojnë në shtatzëni. Dhe kthehemi sërish bashkë në studio. Pra, doktor Eltoni, çfarë është ngrirja e vezëve? E thënë shkurt. Atëherë, ngrirja e vezëve është një proces i cili bën të mundur ekstraksionin e vezëve nga trupi i femrës dhe ruajtjen e tyre për një moment të dytë. Pra, është një përpjekje e femrës për të fituar kohë. Për të fituar kohë për arsye të ndryshme. Ju e vërtet përmendet që fakti kryesor në ruajtjen e fertilitetit ose ngrirjen e vezëve trendi më në rritje kohët e fundit është ai që quhet social freezing, pra për arsye sociale, kur femra nuk e ka gjetur ende partnerin, ndërkohë që koha kalon dhe mendon për të ardhmen për të ruajtur fertilitetin. Por një tjetër arsye pse femra kërkon kohë ose kërkon të ruajë fertilitetin ose t'i drejtohet ngrirjes së vezëve është edhe kur ajo ballafaqohet në jetë me sëmundje të ndryshme, për të cilat ajo është e detyruar të marrë trajtim
i cili vën në rrezik fertilitetin e saj, vën në rrezik vezoret ose pasurinë e saj ovariane. Konkretisht, nëse një femër në moshë të re, e cila ende nuk e ka gjetur partnerin dhe ballafaqohet ka shansin e keq të diagnostikohet me një formë të kancerit, për të cilën ajo duhet t'i nënshtrohet kirurgjisë ose kimioterapisë, dihet që këto trajtime kanë një efekt shumë shkatrimtar mbi rezervën e vezëve dhe është e mundur që përmes 2-3 stimulimeve përpara kuptohet të emergjencës, përpara se ti nënshtrohet kimioterapisë, bëhet e mundur ekstraksioni i ovociteve dhe ruajtja e këtyre në një moment të dytë, pasi siç dihet, përparimet kanë ndodhur jo vetëm në fushën e fertilitetit, por edhe në fushën e onkologjisë. Tani mbijetesa ndaj kancerit është rritur dhe shumë femra zgjohen duke fituar luftën ndaj kancerit pas 5 viteve, ndërkohë që kanë edhe një pjesë të mirë të ovociteve të ruajtura në momentin e parë. Pra është një shans për një shtatzani. Po, sigurisht. Pra kemi 2 motive pse një femër kërkon të fitojë kohë, pse një femër kërkon të ruajë fertilitetin. Një është arsye sociale dhe tjetra është arsyeja mjekësore. Pra është e vërtet që ky proces i jep një mundësi reale femrave që të bëhen nëna pa u ndikuar nga ora biologjike. Është mëse e vërtet. Nëse neve do të krahasojmë situatën në cilën ndodh një femër në vitet 2019, krahasuar me 50 vjet më përpara, situata e femrës ka ndryshuar shumë, ndërkohë që ora biologjike është po ajo, nuk ka ndryshuar. Nëse në moshat në vitet 50 femra në të 20-tat ishte martuar, kishte 2-3 fëmijë, pra ishte mbyllur planifikimi familjar, tashmë shumica e lindjeve të para është në të 30-tat. Pra koha për të pasur një fëmijë është hyrë me 10-15 vjet. Pra drejt një periudhe të jetës së femrës ku ajo është më pak fertile, pasi siç e dim, pas moshës 35 vjeç kemi një rënje të numrit të vezëve, por dhe të cilësisë. Dhe kjo pasqyrohet me më pak mundësi për të arritur shtatzanin, por dhe me më tepër mundësi për anomali ose për humbje të shtatzanisë nëse kjo instalohet pra pas moshës 35, sepse faktori kryesor në arritjen e një shtatzanie dhe në mbarvajtjen e një shtatzanie është mosha e vezës. Po. Përmendëm orën biologjike, përmendëm vezët e ngrira, por duke u krahasuar këto me një shtatzani, me një lindje natyrale. Është cilësia e vezës më e shëndetshme ajo e ngrirë sesa në një konceptim natyral, të themi? Jo, nuk mund ta them këtë, nuk mund ta themi këtë kurse vetëm se teknologjia ka përparuar duke na siguruar neve një mbjetesë thuajse 98% të vezëve të ngrira. Nëse do shikojmë evolucionin e shkencës së kriobiologjisë në 20-30 vitet e fundit, kemi pasur një zhvillim shumë të shpejtë të kriobiologjisë në ngrirjen e spermës dhe në ngrirjen e embrioneve dhe shtatzanit e para nga embrionet e ngrirë ose nga sperma e ngrirë u arritën shumë më shpejt, ndërkohë që në fushën e ovociteve ky progres ka qenë disi më i vonë, prandaj po e dëgjojmë tani, sepse tani është relativisht i vonshëm si sukses. Në fillim kemi pasur një teknikë që quhesh në vitet 80-90 slow freezing, pra ngrirja e ngadalt, e cila shoqërohesh me një mbjetesë relativisht modeste të ovociteve dhe përjedhoi dhe një shans më të pakët për shtatzani. Ndërkohë që u bën rreth 10 vjet dhe fal studimeve të embriologës italiane Laura Rienzi, e cila futi në përdorim vitrifikimin, pra ngrirjen e shpejtë, e cila bëri të mundur mbjetesën në masën 98% të vezëve të ngrira dhe nga këto studime ka rezultuar që cilësia e shtatzanisë, shanset për sukses janë thuajse identike nëse do të përdoreshin vezë të freskëta. Por kurse nuk mund ta themi që vezët e ngrira janë superiore ndaj vezëve të freskëta.
Pra, thamë që kjo metodë po aplikohet gjërësisht dhe në Shqipëri dhe ju në punën tuaj të përditshme hasni shumë raste, besoj. Si veprohet? Nga se duhet ta nisi një femër që kërkon në një moment të caktuar që të kryej këtë proces? Sigurisht edhe Shqipëria nuk bën përjashtim nga Evropa, ne po përjetojmë të njëjtat ritme zhvillimi si edhe Evropa. Tani kemi më tepër femra që mendojnë të kenë karrierën, të kenë oportunitete tjera, studime dhe duke e shtyr moshën e të qenit nën disi më vonë. Dhe për këtë arsye kemi një numër të rritje të kërkesave të femrave që duan të ruajnë fertilitetin dhe drejtohen tek ne për të parë opsionet se si mund të ruhet fertiliteti. Dhe fertiliteti ruajtja e fertilitetit në rastin e një femre single është ruajtja e ovociteve. Paka shumë përgatitjet janë si asaj të njëjta me një femër e cila do të arrijë një shtatzani përmes teknikave të riprodhimit të asistuar. Pra bëhet një kontroll i përgjithshëm i gjithë organizmit të pacientes, bëhen analizat e nevojshme hormonale, konsultat ekografike, pap testi dhe në momentin që neve kemi të gjitha këto gati, bëjmë zgjedhjen e protokollit të duhur për stimulim, sepse femrat të ndryshme kanë nevojë për mënyra të ndryshme stimulimi. Dhe stimulimi është shumë i rëndësishëm në marrjen e sa më shumë ovociteve. Sepse ky është qëllimi në fund. Sepse ky është qëllimi. Dhe nëse kuptohet, ashtu me të drejtë e thatë edhe ju në insert, është mirë që të kemi shanse vërtet reale të prekshme për atë moment të së ardhmes. Është mirë që të ketë një femër të ketë në ruajtje diku tek 20-25 ovocite, të cilat jo gjithmonë arrihen përmes një stimulimi të vetëm, por mund të ketë edhe 2-3 stimulime. Sa zgjat si procedurë? Si procedurë nuk zgjat shumë, paraprit nga faza e stimulimit, e cila është diku tek 10-12 ditë, të cilat shoqërohen me injeksione të gonadotropinave, të cilat merren në mënyrë ditore, bëhet kontrolli i rritjes folikulare përmes ekografisë dhe analizave hormonale dhe në momentin kur vlerësohet që kemi arritur në maturitetin e dur, bëhet aspirimi i ovociteve përmes rrugës transvaginale, një teknikë minim invazive, pra shumë pak invazive, e cila kryhet në një sedacion të lehtë dhe zgjat 5 deri në 10 minuta. Në momentin e marrjes së vezëve, me njerë më mbrapa bëhet ekzaminimi i tyre nga embriologu dhe përcaktimi i maturitetit të tyre dhe vezët të cilat rezultojnë mature, ato i nështrohet procesit të vitrifikimit. Dhe këtu e mbyllim pjesën e parë për të vazhduar pas publicitetit pyetjet tona, që janë shumë interesante. Dhe jemi sërish bashkë me Dr. Elton Peçi në pjesën e dytë për të vazhduar me ngrirjen e vezëve. Pra thamë në pjesën e parë që është një proces që nuk zgjat rreth 15 deri 20 minuta, marrja e vezëve, nuk është i dhimbshëm, ka një protokoll për çdo femër, i cili mund të jetë i ndryshëm në varësi të niveleve hormonale. Në varësi të rezervës ovariane. Dhe rezervës ovariane. Por, a ka një moshë optimale në të cilën duhet i ruajnë vezët dhe femrat mbi 37 vjeç duhet të jenë të friksuara për këtë gjë? Atëherë, mosha ku merr kuptim ngrirja e vezëve, bëhet fjalë për femrat të cilat nuk e kanë zgjidhur gjetjen e partnerit në moshat 30 dhe kanë të tjera synime në jetë ose prioritete për momentin. Pra, kuptimin e merr në vitet 30 të jetës. Pas moshës 40 nuk ka kuptim ngrirja e vezës, pse cilësia, numri janë shumë të reduktuara. Kuptohet, mosha me më tepër, aq më tepër një femër në moshën 20-25 vjeç, ende ka kohë për të menduar, për të zgjedhur ngrirjen e vezëve. Pra ka një limit dhe ngrirja e vezëve. Sigurisht. Një limit moshë. Neve, shumica pacientëve të cilët neve na drejtojnë janë të moshës të dekadës nga 30 vjeç deri në
38-39. Më të hershme neve nuk kemi, sepse kanë akoma, nuk kanë hyrë në atë momentin, një femër në moshën 22 ende nuk është në krizën e gjetjes së partnerit. Dhe për sa kohë mund të ruajnë këto vezë? Në mënyrë, këto vezë mund të ruajnë 5, 10 edhe 20 vjetë. Duke pasur të njëjtën, thuajse të njëjtën mbijetesë në momentin e shkrirjes dhe të njëjtën cilësi. Kemi të dëgjuar që gjatë shkrirjes humbasin një pjesë e vezëve. Është e vërtet me teknikat e sotshme? Siç e thash edhe pak më përpara, përmes teknikës së vitrifikimit, pra ngrirjes së shpejtë, mbijetesa e vezëve është në masën 98%. Pra 98% e vezëve të ngrira mbijetojnë. Pra një grua mund të lindë në çfarëdo lloj moshe, edhe në menopauzë, nëse ka kryer... Teorikisht po, nëse ajo ka ngrirë vezët e saj në moshën 32 dhe i ka në moshën 50, ende ato të ruajtura të moshës 32, mund t'i përdori në moshë më të avancuar. Dhe një grua mund të lindë... Pa që nevoja që në moshën 45 vjeç t'i drejtohet ovodonacionit ose dhurimit të vezës, sepse ka të vetat të ruajtura. Ju merrni një vezë të pamaturuara dhe i maturoni ato në laborator? Jo, ekziston ajo mundësi, por neve mundohemi që të shfrytëzojmë organizmin e femrës për t'i bërë maturimin përmes zgjedhjes së protokollit të duhur, monitorizimit të duhur, ekografik dhe hormonal, neve mundohemi të zgjedhim ditën, momentin e duhur të marrjes së vezëve në momentin kur shumica e tyre janë sa më të maturuara. Por edhe nëse janë të pamaturuara, ju mund ta kryeni këtë gjë në laborator? Teorikisht ajo ekziston si mundësi, por është më e lehtë të maturohen në trupin e femrës. Po, kuptohet. Dhe më pas mund të kryej procedurën njësoj si fertilizimi in vitro, për të arritur shtatë tani. Teknikisht do jetë fertilizimi in vitro, patjetër. Ka një protokoll të rept, të themi analizash që duhet të kryej një femër përpara procedurës së marrjes së vezëve? Sigurisht, atëherë në radhë të parë duhet të ekzaminohet nga ana hormonale, të shikohet profili hormonal, rezerva e saj ovariane, por edhe analizat tjera bazike të çdo femre e cila kërkon një shtatzani, qoftë viralet, qoftë kontrolli për elektroforezën e hemoglobinës për të shmangur lindjen e fëmijëve me talasemi. Pra të gjitha pap-testet, pra të gjitha analizat bazike, por kryesorja është matja e rezervës ovariane, sepse nga ajo neve do zgjedhim protokollin e duhur dhe aty do jenë dhe pritshmëritë e saj në këtë tentativë, për çdo tentativë sa vezë mund të pretendojë të marrë nga ky stimulim. Nga disa studime dhe në përjetet të ndryshme, kemi lexuar që arritja e shtatzanisë nëpërmjet vezëve të ngrira është më e vështirë se sa një fekondim in vitro. Është e vërtet kjo? Nëse bëhet arritja e shtatzanisë përmes vezëve të ngrira, kuptohet që do jetë përmes një disipline të fekondimit in vitro që quhet fekondim in vitro me ovocitë të ngrira. Kuptohet, nëse një femër bën një fekondim in vitro në moshën 29 vjeçare dhe përdor vezë të freskëta, kuptohet që ka më tepër shanse për të arritur shtatzanin. Por një tjetër faktor duhet marrë parasysh dhe momentin në të cilën ti e kërkon ta kryesh të fekondim in vitro. Pra, nëse ti mund të kesh ngrirë vezët në moshën 30 vjeçare dhe vërtet to vezë do ruajnë këtë cilësi të kësaj moshe dhe ti zgjohesh në moshën 40 vjeç për t'i përdorur këto ovocite me spermatozoidet e partnerit, në moshën 40 vjet, në këto 10 vjet mund të kenë dalë edhe probleme të tjera lidhur me uterusin, të cilat mund ta vështirësojnë, sepse arritja e një shtatzanie nuk është vetëm ovociti, nuk është vetëm veza, ka dhe faktorë të tjerë. Dhe cilat mund të jenë komplikacionet që mund të ketë një shtatzani e arritur me vezë të ngrira? Studimet kanë treguar që nuk kemi rritje të komplikacioneve nëse përdoren vezë të ngrira. Pra kemi të njëjtin, nuk ka rritje të rrezikut për
anomali, nuk ka rritje të komplikacioneve të lidhura me fetusin, nëse përdoren vezë të ngrira. Diskutuam për ngrirjen e vezëve, për fekondimin in vitro dhe për arritjen e shtatzanisë. Duket nga jashtë sikur shtatzania që do të arrihet me vezët e ngrira do jetë më e sigurt dhe do jetë një fëmijë më i shëndetshëm se sa një lindje natyrale, një arritje e një shtatzanie në një mënyrë natyrale. Ndofta kjo ka lidhje edhe me moshën? Edhe po, edhe jo. Pse? Në qoftë se një femër në moshën 30 vjeç nuk e ka gjetur partnerin dhe i ngrin këto ovocite dhe zgjohet në moshën 42 vjeç dhe do të arrijë fekondimin in vitro me vezë e kësaj moshe 42 vjeç, jo, në moshën 42 vjeç ai do ketë më pak shanse qoftë për të ngjerë shtatzan, por do ketë edhe më shumë shanse nëse do përdori këto vezë të moshës 42 vjeç për anomali apo për humbje shtatzanie. Nëse do bënte shtatzanin me vezë e ngrira në moshën 30 vjeç. Kështu që fakti që ajo i ngrin vezët është edhe për të shmangur në nështrimin e saj ndaj fekondimit in vitro në moshën 42 vjeç, sepse në moshën 42 vjeç ajo do përdori o vezë e saj të moshës 42 vjeç, të cilat dihet sa pak shanse kanë për të arritur një shtatzani, ose do t'i nështrohet dhurimit të vezëve, po jo çdo person, jo çdo femër pranon dhurimin e vezëve. Pra, në një farë mase është edhe një opsion i femrës për të mos ngelur pa alternativa në një moment të dytë. Pra, gjithmonë duhet ta konsiderojmë si një opsion, dhe çdo femër duhet ta konsiderojë si një alternativë ndaj dhurimit të vezëve në një moshë 42. Sepse vërtet një femër e cila i përkushtohet karrierës apo studimeve në moshën 42 apo 45 vjeç është më e sigurt nga ana financiare, më e pavarur, prapse në arritjen e shtatzanisë ajo i ka shumë të kufizuara mundësitë ose shanset e suksesit përmes vezëve të saj, dhe alternativë tjetër do të ishte dhurimi i vezëve, por nëse ajo ka ngrirë vezë të saj në moshën kur ka qenë 29 vjeç e zëm, nuk ka arsye pse ti drejtohet një 29 vjeçare në moshën 45 vjeç për të marrë vezët e saj. Dhe ndërkohë, nëse i futet një stimulimi në këtë moshë, besoj që ka riskjet e veta dhe stimulimi hormonal. Jo, stimulimi hormonal është vërtetuar që nuk ka ndonjë rrezik për trupin e femrës, pasi vetmi rrezik është frika që kanë femrat për rritjen e mundësive për kancere të ndryshme ose për efektet tjera anësore të stimulimit, por që studimet nuk tregojnë rritje të rrezikut. Një femër nëse do stimulohesh në moshën 42 ose 45 vjeç, thjesht do harxonte më tepër burime financiare dhe do merrte një produkt shumë herë më të pakët në numër dhe në cilësi. Pra nuk do të kishte shumë efikasitet stimulimi një femër në moshën 45 vjeç. Pra, gjithçka ka të bëjë me rezervat tona. Veza është kryesorja, mosha e vezës, për të qenë të saktë. Flitet se me një vezë të ngrirë, përveç se mund të arrihet shtatzania, ne mund të përzgjedhim dhe shumë gjëra të tjera tek fëmia. Pra mund të përzgjedhim seksin, ngjyrën e vezëve. Është e vërtet? Këto janë arsye jo mjekësore të cilat nuk janë pjesë e praktikës tonë të punës. Nuk kemi pasur deri tani dhe nuk besoj se do hyjnë tek legjendat, nuk. Jo, ishte më tepër në sensin që duke qenë se mund të arrijmë një shtatzani shumë të shëndetshme dhe me të gjitha ato që ne do të dëshironim tek fëmia, mos ndikon kjo të drejtohemi më tepër drejt fekondimit. Tek zgjedhja e karakteristikave të tilla të fenotipike si ngjyrë syve të flokëve të seksit. E flokës, forme flokëve, forme syve. Tani duhet edhe 50% tjetër, pra është edhe pjesa e partnerit.
nuk është vetëm veza në trashëgimin e këtyre karakteristikave. Kështu që ka dhe faktorë të tjerë. Rëndësi ka veza si koncept kryesor në ruajtjen e fertilitetit. Pastaj tiparet duhet edhe spermatozoidi që pra është një bashkëpunim të themi. Ti miksoj. Dhe thamë që procesi i ngrirjes së vezëve është një proces i lehtë që nuk do kohë, që zgjat nga 10 deri në 20 ditë, si procedurë zgjat 15 deri në 20 minuta, është e padimshme, pa komplikacione të tjera, ndonjë këshill që keni për femra? Është më mirë të humbasësh 2-3 javë në moshën 29 vjeç, duke kushtuar më tepër kohë për veten e tyre, se sa të humbasin muaj nga jeta e tyre në moshën 45 vjeç në kërkim të donatores. Pra femra në moshën 29-30 vjeç, mendoni për ngrirjen e vezëve në qoftë se nuk keni gjetur princin e dur. Ose në qoftë se keni probleme të tjera mjekësore. Në rastet e probleme të tjera shëndetësore, kryesisht të sferës onkologjike, ngrirja e vezëve është një opsion për femrat single, për të ruajtur fertilitetin e tyre. Dhe vazhdojmë bashkë në pjesën e 3 të emisionit. A është e vërtet kjo teza që duhet të ushqehemi sipas moshës? Janë disa standarde apo disa tabela të vendosura dhe të përcaktuara në lidhje me nevojat energjetike dhe nevojat ushqimore të çdo moshe, duke filluar që nga moshat më të voglat, që nga fëmijët, që nga latantët, le të themi, që deri në moshën 1 vjeç, pastaj në pjesën e shkollë e 1 deri në 6 vjeç, 7 vjeç, 10 vjeç dhe pastaj adoleshenta dhe në moshat e rritura. Janë të përcaktuara mirë nevojat për energji dhe për vlera ushqyese, për element mikro dhe makro ushqyes. Prandaj dhe është shumë e rëndësishme orientimi sipas këtyre nevojave. Në pjesën e fëmijëve, moshës së vogël të fëmijëve, kanë nevojë për një sasi të caktuar kalorish, por jo në sasira të mëdha, sepse shpesh prindërit gabohen duke menduar që fëmia është në gjendje në fazë rritjeje, mbas moshës 1 vjeç deri në moshën 6-7 vjeç dhe derisa të fillojë atë procesin e adoleshencës pastaj, por që ka nevojë për një sasi të caktuar kalorish, por jo ta teprojmë sasitë e kalorive, sepse e gjitha pastaj kthehet në depozitohet në masat dhjamore dhe rezultojmë me fëmijë mbi peshë apo obez. Periudha më e rëndësishme, periudha që ka më shumë nevojë për shtim kalorish apo për energji, është periudha e adoleshencës, kur është një proces, kur organizmi është një proces ndërtimi dhe shtimi të indeve, që do të thotë ka nevojë për më shumë energji. Por dhe këtu gabojmë shpesh sepse tentojmë të shtojmë më shumë sasi proteinash në dietën tonë. Sasinë e ushqimeve e kalorive që na duhet mbi, pjesë periudha e adoleshencës duhet të mundohet të sigurojë nga shtimi i karbohidrateve. I sasisë së karbohidrateve në menun atyre. Shtimi i karbohidrateve. Është shumë e rëndësishme që në çdo fazë të jetës të kemi një regjim të kontrolluar të ngrënë, një stil jete të rregullt. Dhe jemi sërish bashkë në studio në Lifestyle me Nkelejda Ferrollarin, si që premtuam emisionin e kaluar për të vazhduar me dietën dhe nevojat ushqimore sipas 10 vjeçarëve të moshës tonë. Folëm në pjesën e kaluar për fëmijët e vegjël, për adoleshentët, për moshën 25-30 vjeç dhe gjithashtu për moshën 30 deri në 40 vjeç. Në të gjitha etapat është e rëndësishme që të ushqehemi shëndetshëm, ushqime sa më pak të procesuara dhe të pijmë ujë dhe të kryejmë aktivitet fizik. Po le të vazhdojmë me etapën mbi 40 vjeç, që është një moshë shumë e rëndësishme, pasi njerëzit janë më tepër aktiv dhe më tepër të ngarkuar me punërat e tyre dhe përditshmëria, të themi, është stresuese në thonjza. Me ushqimin ku duhet jemi?
Sigurisht në çdo fazë të moshës, edhe në këtë moshë është shumë e rëndësishëm ushqimi dhe mënyra e ushqyerit, por jo vetëm, është komplet stili jetës. Është një moshë që karakterizohet më shumë dhe nga një jetë sedentare, e cila e bën akoma më problematike, kështu që duhet t'jemi shumë të kujdesshëm në pjesën e ushqimit. Konsumimi i vakteve të shpeshta dhe të vogla, konsumimi të gjitha grupeve të ushqimeve dhe është parë që kjo moshë është jo vetëm kjo, por kjo fillojnë në bazë kësaj moshe, fillojnë shfaqja, është predispozicioni për të shfaqur shumë patologji të ndryshme, të cilat shparë që ka një lidhje shumë të madhe me lidhjen me mënyrën të ushqyerit. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm në mënyrën të ushqyerit gjatë kësaj faze. Janë parë të lidhura sëmundje si diabeti, sëmundje si kardiovaskulare, sëmundje si hipertensioni e të tjerë. Prandaj osteoporoza që është karakteristike e kësaj moshe, qoftë tek femrat, qoftë tek meshkujt. Femrat në këtë fazë kanë hyrë në fazën e menopauzës, e cila është premenopauzën më pas dhe menopauzë patjetër, të cilat kanë edhe efektet e veta negative në organizëm, kryesisht me një prevalencë të shtuar të osteoporozës, kështu që kemi një gamë sëmundjesh të cilat janë të lidhura jo vetëm me stilin e jetës, por edhe me mënyrën të ngrënit të ushqyerit, pra edhe me moshën. Me moshën. Dhe është e vërtet që në këtë moshë metabolizmi jon fillon dhe bie, çdo vit më tepër, ne fillojmë të humbasim masë muskulare. Kështu që ushqimet tona duhet të jenë të fokusuara në këtë drejtim. Edhe më parë që në bazë të 30-ve fillon edhe procesi i plakës biologjike, kur mbaron depozitimi dhe rivënia e indeve dhe të reja, ndërkohë që fillon procesi i kundërt, fillon procesi i zëvendësimit të masës muskulore me masë djemore, që është procesi normal i evolucionit të njeriut, të jetës së njeriut. Kështu që gjithmonë më shumë paksohet sasia e masës muskulore, e cila është pjesa më vitale dhe pjesa që zhvillohen gjithë funksionet metabolike të organizmit, kështu që ulja e masës muskulore çon edhe në ulje të metabolizmit. Dhe në këtë kategori, grup moshe, kemi më pak nevojë për sasi kalorish, për sasi energjie nga ushqimet. Prandaj gjithmonë kemi tendencën të jemi në të depozitojmë masë djemore dhe të shtojmë peshë trupore, sepse kemi dhe vështirësinë të koordinojmë nevojën me atë që neve konsumojmë dhe gjithmonë kemi riskun të marrim mbi nevojat tona kalorike me ushqime, të cilat pastaj na çojnë në depozitim të masës djemore, ndërkohë që aktivitetin fizik kemi gjithmonë më pasiv, jemi pak aktiv, që i djegim dhe më pak, kështu që kjo çon në probleme të mbi peshë dhe të obezitetit, të cilat pastaj janë faktor rreziku edhe për sëmundje të tjera që janë të lidhura qoftë me moshën, qoftë me stilin e jetës. Pra ne duhet të konsumojmë ushqime me sa më pak kalori dhe sa më shumë të pasura me përbërës ushqyes, makro dhe mikro ushqyes. Kemi nevojë për më pak kalori dhe për më shumë kryer minerale, vitamina, të cilat humbasin edhe me moshën. Duhet të jemi të shumë të kujdesshëm në konsumin e produkteve me ngarkesë kalorike, me ngarkesë sheqernash, me ngarkesë yndyrnash. Kemi nevojë shumë pak për yndyrna të ngopura dhe më shumë për yndyrna të pangopura, që vinë në formën e yndyrnave bimore apo në formën e acideve yndyrore esenciale që janë ato të peshkut, të farave, të frutave të thata e të tjerë. Kështu që në këtë periudhë duhet jemi shumë të kujdesshëm në ato, jo vetëm në sasinë e ushqimit që ham, por edhe në përzgjedhjen e ushqimeve që neve konsumojmë. Duhet të ulim sasinë e proteinave shtazore, dhe të zëvendësojmë ato me proteina bimore. Grupi i bishtajoreve është një furnizim shumë i mirë, qoftë i proteinave bimore, qoftë i karbohidrateve që kemi nevojë dhe të gjitha edhe kryer minerale që neve dhe vitaminave që ne kemi nevojë në këtë moshë. Kështu që duhet të rekomandohen fort konsumi i fasuleve, i thjerëzave, i qiqrave, që janë pjesë e këtij grupi ushqimesh. Rekomandohen konsumi i drithrave, kryesisht i drithrave të papërpunuar, i drithrave të plot, integral me krunde, sepse kemi të një nevojë të shtuar edhe të fibrave që përmbajnë, por edhe duhet të ulim sasinë e konsumit të
të karbohidratet të thjeshta, të cilat vinë qoftë edhe në formën e amidonit në produktet e përpunuara të drithrave, që nga vinë nga buka e bardhë, nga mielli i bardhë dhe tjera. Dhe kjo është një moshë, siç e tham, që femrat janë ose në premenopauzë ose në menopauzë dhe duhet jenë të kujdesshme ndaj ushqimit, pasi fakti që ndryshojnë balancat hormonale i predispozon ato për ndryshime në peshë, për probleme me hipertensionin, obezitetin, probleme kardiovaskulare, dhe gjyja e parë që osteoporoza, dhe gjyja e parë që vën re femrat në këtë periudhë është shtimi i këtyre jastikeve anësore të themi. Që pastaj dhe ajo gjenetike. Patjetër, gjenetika është gjithmonë kryesore. Vendi i depozitimit të masës djamore është një faktor gjenetik që dikush e depoziton në pjesë barku, dikush e depoziton në pjesë vithe kofshe, por që kur shfaqet problemet e mbi peshës, që është dhe mosha një përcaktues patjetër, i shohim të shfaqura dhe i shohim të na bezdisin pastaj. Pra duhet të jenë të kujdesshme me kripën, duhet të jenë të kujdesshme me proteinat. Patjetër që në këtë fazë kemi tendencën që kemi predispozicion diabeti, shtimi masës djamore çon në predispozicion të shfaqjes së diabetit metabolik, kështu që duhet të jemi shumë të kujdesshëm në konsumin e yndyrnave shtazore, të cilat janë një predispozicion për diabetin, e sheqernave të thjeshta dhe i sasisë totale të kalorive. Nga ana tjetër kemi shfaqje të problemeve të hipertensionit, që dhe kjo është konsumi i kripës, një sasi së madhe të kripës, duhet të minimizojmë konsumin e kripës së gjellës. Të gjitha ushqimet kanë në përbërjen e tyre kripë, kështu që ne duhet të shtojmë minimalisht sasi e kripë. Ajo që rekomandohet është deri në 3 gram në ditë të kripës së shtuar në gatime apo në gjellë të gjithë ditës, se pjesën tjetër e marrim nga vetë ushqimet, që është një doza e shëndetshme e kripës. Kemi shfaqje të problemeve të yndyrnave në gjak, trigliceride, kolesteroli. Prandaj, ajo që unë përmendëm pak më parë, konsumimi i produkteve me sa më pak ose as pak sheqerna të thjeshtë dhe yndyrna shtazore. Ndërkohë, shtimi i konsumit të yndyrnave të mira dhe yndyrnave omega 3 dhe omega 6, të cilat janë element pozitiv që shkaktojnë edhe eliminimin e yndyrnave të këqija në rastin kur ekzistojnë dhe në gjak. Shërbejnë dhe si antioksidant në organizëm. Që është shumë e rëndësishme për këtë moshë që duhet të shtohen më tepër antioksidantët, vitamina C, vitamina E. Kemi problemet të osteoporozës, kemi problemet të humbjes të kalciumit në kock, kështu që duhet të kompensojmë nevojat për kalcium që humbasin nga kockat, dhe cilët e bëjmë nëpërmjet ushqimeve. Të gjitha ushqimet kanë nga pak kalcium, se sa më shumë frutat dhe zëvate janë të pasura me kalcium. Bulmetrat janë një furnizim shumë i mirë i kalciumit. Kush do ishte ushqimi preferuar për këtë moshë? Të gjitha grupet e ushqimeve. Kalciumit flas gjithmonë. Bulmetrat në formën e qumshit të kosit do ishin një furnizues shumë i mirë, pa yndyrë patjetër, të skërmuara. Frutat dhe zërzavatët janë burime kalciumi, kështu që dhe zërzavatët, sasia e zërzavatëve duhet ishte e bollshme në menun ditore. Në çdo vakt nuk duhet të mungojnë 2 racione zërzavate. Konsumi edhe nga uji e marrim kalciumin, kështu që dhe sasira e ujit është një element, konsumimi i ujit është një element shumë i rëndësishëm në jetën e këtij grup moshe. Mbi 8 gota në ditë. Dhe mbyllim këtu pjesën e parë të bisedës tonë për të vazhduar me grup moshën mbi 50 vjeç. Dhe jemi sërish bashkë në studio me Nkeleda Ferrollarin. Pra po flisnim për grup moshën mbi 50 vjeç, që është një grup moshë tjetër shumë e rëndësishme që ndoshta ne kanë filluar dhe ndonjë sëmundje tjetër, ndonjë sëmundje siç është hipertensioni, ose kanë filluar shenjat e para të diabetit, por edhe mund të jemi të shëndoshë në pjesën më të madhe të këtë fazë moshe, sikurse e tham, jemi më shumë parandalues për të parandaluar problemet që na shfaqen në pleqëri pastaj, për të parandaluar dhe për të siguruar një pleqëri të mirë dhe të shëndetshme. Dhe ku duhet fokusohemi në këtë 10 vjeçar, 50 deri në 60 vjeç? Ka ndryshim midis femrave, meshkujve në këtë periudhë?
Në fakt jemi në të njëjtat kushte fiziologjike të moshës. Nevoja për kalori, sikur se e përmendëm, ulet, dhe nevoja për sasi të madhe ushqimi ulet, kemi në pjesë që në një pjesë është një fazë moshe që ka nevojë për më pak sasi energjish, dhe nevoja për përbërës mikroushqyes është e lartë. Që mikroushqyes kemi vitaminat, kriprat minerale, antioksidantët, rekomandohet konsumimi i zarzavateve të gjitha ngjyrave, të gjitha llojeve, dhe larmishmëri zarzavatësh në menun tonë ditore, në mënyrë që të marrim sa më shumë element mikroelement në formën e vitaminave, antioksidantë, kripra minerale, të çdo ngjyrë zarzavati ka çdo ngjyrë zarzavati përfaqëson një element antioksidues. Kështu që është domosdoshëm për organizmin e njeriu. Jo vetëm për fakt të shkak të moshës, por dhe për shkak të jemi të predispozuar dhe jemi të ekspozuar nga ana tjetër ndaj ngarkesave emocionale, ngarkesave të punës, ngarkesave të ambientit, të cilat të gjitha ndikojnë edhe në mirëqenien tonë të brendshme. Këto element, pikërisht antioksidantët që përmbajnë zarzavatet, janë mbrojtës shumë të mirë të organizmit nga të gjitha radikalet e lira, apo nga të gjitha toksinat që krijon organizëm, qoftë nga ambienti, qoftë nga metabolizmi i brendshëm i organizmit. Pra sa më tepër perime, sa më tepër zarzavate, të gjitha ngjyrave, sa më shumë larmëshuar. Sa më shumë ngjyra në tavolinën tuaj. Të konsumohen gjithmonë ato të stinës, do ishin më të shëndetshme dhe më të pasura me vlera ushqyese, dhe gjithmonë sa më pak të përpunuara, që do thotë të ziera jo shumë, të ziera pak, të prera sa më pak, të konsumimi gjithmonë një racioni të bollshëm zarzavatesh të paziera, të gjalla, dhe të prera dhe të përpunuara sa më pak, sepse sa më shumë të përpunohen, aq më shumë i humbasin dhe vlerat ushqyese. Një pjesë e vitaminave të tyre në kontakt me ajrin e ambientit, në gjatë procesit të procesimit, humbasin aftësitë e tyre antioksidante apo vlerat e tyre. Dhe me prerje? Me prerje, po edhe me prerje. Dëmtojmë dhe fibrat. Mbase fibrat jo me prerjen, por me konsumim në formë lëngje, që tashmë është bërë dhe një mod, një trend që të konsumojmë sa më shumë lëngje zarzavatesh, duke i shtrydhur, duke i marrë lëngun zarzavateve. Ndërkohë që kemi hequr fibrat, që janë element shumë i rëndësishëm dhe janë burimi kryesor i fibrave në organizëm, kështu që heqja e tyre nuk i shton vlera, por i humbet vlera, ushqimin dhe të marrë në formën e zarzavateve, por dhe zierja e gjatë, për një kohë të gjatë, i dëmton dhe i humbet një pjesë të vitaminave, por dhe të kripave minerale që ato përmbajnë dhe që pikërisht janë ato vlerat që kanë të shtuara. Dhe kjo moshë ka nevojë gjithashtu për kalcium në sasi diçka më tepër, diku në mos gaboj 1200 mg në ditë, për vitaminën D, patjetër, që është për të ruajtur pikërisht për të ruajtur kockën, që e përmendëm pak më parë, kemi fillon problemet e osteoporozës, qoftë tek femrat, qoftë tek meshkujt. Tek femrat kemi dhe procesin e uljes nivelit të hormoneve, të cilat janë element shumë të rëndësishëm në ruajtjen e kockës, ndërkohë që prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Gjithmonë konsumimi i të paktën 3 racioneve bulmetra në ditë, të cilat janë burim jo vetëm i kalciumit, por janë dhe burim proteinash, i vitaminash të grupit B, që janë elementë shumë të domosdoshëm për organizmin. Dhe për të zëvendësuar humbjen e kalciumit që vjen si rezultati faktorëve të ndryshme. Nëse jemi të shëndosh, të themi, në këtë moshë, këshillohet dieta? Patjetër. Dhe çfarë dietash duhet të ndjekim, duke qenë se me dietën ne në këtë periudhë humbasim dhe një pjesë të mirë të muskujve. Jo, në fakt, në varësi të dietës që zgjedh. Po, patjetër. Duhet në kushte, nëse ndodhemi në kushte mbi pesha. Nëse bëjmë të njëjta dieta që kemi bërë më parë. Jo, absolutisht jo. Nëse ndodhemi në kushte mbi pesha apo obeziteti, kemi të domosdoshme rënien nga pesha, sepse këto janë edhe faktorët që shkaktojnë shfaqjen e sëmundjeve të lidhura edhe me moshën, pastaj të sëmundjeve të diabetit, të sëmundjeve kardiovaskulare, hipertensionit, janë një nga faktorët. Nga ana tjetër,
problemet e osteoporozës bëhen më delikate nëse jemi në kushte mbi pesha apo obeziteti. Një kockë e dobësuar nga humbja e kalciumit e ka të pamundur të mbajë dhe peshën trupore në të. Kështu që ka risk më të lartë frakturash dhe problemesh të tjera. Prandaj është domosdoshme rënja nga pesha në këtë moshë, nëse ndodhim në kushte mbi pesha apo obeziteti. Por gjithmonë jo me dieta të pa kontrolluar dhe të pa rekomanduar nga specialisti. Duhet një dietë e ekuilibruar, hipokalorike, por e ekuilibruar, që do të thotë duke mos eliminuar grupe ushqimesh, por duke ulur sasinë ditore të kalorive, por me përfaqësues të gjitha grupeve të ushqimeve, që nga karbohidratet, që nga proteinat, nga yndyrrat, por të marrë ato në sasi të domosdoshme për organizmin që të bijem nga pesha. Pra, për të mos riskuar atë që juve thatë, humbjen e masës muskulore, por që të ruaj masën muskulore dhe të humbasi masën djamore, që është ajo pjesa e dëmshme dhe e pak këndshme në organizëm. Dhe ujë duhet të konsumojmë? Ujë patjetër, të paktën 1 litër e gjysmë ujë në ditë është i domosdoshëm, ka të gjitha funksionet e ujit, uji ka gjitha funksionet në organizëm, transportues, pastrues, çdo reakcion kimik që ndodh brenda në organizmin ton ka nevojë ose lëshon ujë, kështu që është një element shumë i rëndësishëm. Prandaj është shumë e rëndësishme dhe ruajtja e ekuilibrit të ujit në organizëm, të atyre që neve humbasim dhe me atë që neve marrim. Pasi vjen kjo mosha që është shumë e lehtë që të dehidratohemi, ashtu si kur edhe fëmijët. Moshat mbi 60 vjeç dehidratohen më lehtë se sa dhe vim në një moment tjetër. Kjo grup mosh ka shpesh herë të bashkangjitur dhe gastritin atrofik dhe munges të acidit hipokloridrik që shërben në stomak për tretjen e ushqimeve. Pra duhet të jenë më të fokusuar tek mikroelementët, ti përdorin ato në sasi, ashtu siç thatë ju perimet, zarzavatet janë burimi më i mirë dhe që duhet të jenë sa më pak të procesuara. Patjetër, dhe disa rregulla pastaj të thjeshta, përtypja, ngrënia ngadalë që janë shumë të rëndësishme për këtë moshë, përtypja e mirë e ushqimeve, ngrënia ngadalë, dhënia e kohës së duhur të vaktit dhe lëvizja është pastaj element shumë i rëndësishëm. Sepse duke qenë sa më pasiv, aq më problematik bëhet për të kaluar një... Dhe vim në moshën mbi 60 vjeç, që besoj duhet të fokusohemi më tepër tek vitamina B, për të ruajtur sistemin ton nervor, kemi të gjithë për të ruajtur gjitha organet. Jemi në proces plakje, në proces pleqërie dhe për të shmangur apo për të kontrolluar problemet më të mëdha të shëndetit që neve na rrezikojmë të kemi. Nëse ne janë shfaqur, të mundohemi t'i kurojmë me një pjesë të mirë të tyre me ushqimin, që është një element shumë i rëndësishëm dhe një kur shumë e mirë ndaj të gjitha problemeve të lidhura me të, por edhe për të parandaluar në rastin kur neve nuk i kemi. Kemi përmendëm problemet të hipertensionit, problemet të sëmundjeve kardiovaskulore që janë më të rrezikuar kjo moshë, kështu që duhet për të ruajtur një zemër të mirë, duhet gjithmonë të jemi të kujdesshëm të konsumojmë sa më shumë zarzavata dhe sa më pak proteina dhe yndyrna shtazore, për të ruajtur enët e gjakut që kanë tendencën në këtë moshë të dobësohen, të bllokohen, duhet sa më pak yndyrna shtazore, yndyrna të ngopura dhe sa më shumë yndyrna të pangopura në formën e peshkut, pra më thjesht e thënë, sa më pak mish të kuq dhe sa më shumë pule dhe peshk. Zarzavatet në çdo vakt, dhe ndonjëherë një racion shumë i mirë zarzavateve, racione të bollshme zarzavatesh, ne kemi të paktën fatmirësisht e kemi në edukatën apo në traditën tonë të ushqyerit, i kemi zarzavatet pjesë të rëndësishme të gatimit apo të menus. Ne jemi të ushqimit të gjetheve tradicionale që gjithmonë kemi gjethem në zarzavate të gatuar në shtëpi, nuk mungon. Tendencët e reja të futjeve të menuve të reja kanë devijuar pak, por që gjithmonë duhet të ruhemi, duhet të qëndrojmë strikt gjithmonë një racioni, të fillojmë çdo vakt me një racion të pasur zarzavatesh të freskëta. Në mënyrë që
marrim sasinë e vezëvateve që ne kemi nevojë, e cila na furnizon dhe me kriprat, minerale, vitamina, fibra që janë nevojshme, por dhe na krijon një gjendje ngopje, e cila na lejon që të konsumojmë më pak nga pjata tjetër, pastaj që do jetë më kalorike dhe më e ngarkuar me qoftë me yndyrna, qoftë me proteina, nëse kemi në kushtet e një pjate të bakti me të shoqërojmë proteinë shtazore. Dhe një këshill e fundit për mbledhse? Të ham shëndetshëm, në mënyrë që të jetojmë shëndetshëm dhe të plakemi shëndetshëm. Pra, sa më shumë zërzavate? Sa më shumë zërzavate, sa më shumë larmishmëri në menun tonë dhe pa eliminuar... Ngjyrat janë shumë të rëndësishme. Kur kemi thënë zërzavate, kemi thënë ngjyra, sepse natyra i ka bërë të larmishme në ngjyra dhe në forma, gjithashtu. Sa më pak të procesuara? Pa eliminuar asnjë grup ushqimesh, racione të vogla, të shpeshta, stiljet e i shëndetshëm dhe sigurisht ushqime sa më pak të procesuara, eliminim të yndyrnave shtazore dhe të sheqerave të thjeshta. Konsumoni ujë dhe kryeni aktivitet fizik në mënyrë të rregullt, pasi është ai që do të mbajë metabolizmin tuaj dhe mund të arriti atë në varësi të grup moshës. Dhe bashkë do të shihemi të martën e ardhshme.